Regjizores e emisionit të Donaldit dhe Romeos, unë djerë sekretet, kam punuar me gjithë politikëm, por me ta. Sot në emisioni ishte eftuar në studio Jona Hasia, regjizoria e emisionit më lërë të flasë, me protagonist dhe vëlezrit Veshaj. Si ka qënë kjo eksperiencë për Jonën të punoj me dy vëlezrit më të famshëm në Shqipëri për momentin? Kam qenë regjizore e emisioneve shumë serioze dhe kjo është një eksperiencë komplet tjetër. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Gjithçka është gati, do të veprojmë, do të kërcejmë, do të themi batuta, do të nxjerrim gjëra të reja nga të ftuarit, ka larmishmëri. Është një studio shumë e bukur, do të fillojmë me intervistat, keq edhe ka shumë gjëra që mendoj që në këtë kohë janë pak më stresante. Në një kohë ku ka luftë dhe probleme sociale, duhet një emision që njerëzit të kënaqen, ka thënë ajo.